Bashortim vjen në jetën time si një ish luftëtar i ushtrisë qeverinëtare të Kosovës, unë atë kohë isha shumë vajzë vogël, por unë jo me kohë u poqëm bashkë me njëri tjetrin, jetuam dhe ndërtuam ëndra tona së bashku, planet tona për familjen tonë bashkë. Sot kur tashmë profesojmë edhe dekadën e dytë bashkë, konsideroj që jemi të pjekur edhe në dashuri dhe në jetë, për të dhënë vlerësime të ftohta për njëri tjetrin, të ftohta në kuptimin jo e fort emocional si që mund të nga pushtoj dashuria ndo njëherë zemra tona. Kam respekt për atë njëri, si që tash kemi mësuar nga njëri tjetri, kemi falu njëri tjetrin, kemi dashur njëri tjetrin pa diskutim shumë herë, kemi ndërtuar ëndra e kështjela bashk në kuptimin figurativ të fjales, dhe ato gjërat të bukura në jetë sot krye vepra tona, cilat ne me shumë kujdes i ndërtuam, janë fëmi tanë. Edhe ardhmja jonë po besoj që i ka rënje të mbulitur atë thellë. Sigurisht, duke respektuar lirinë personale dhe profesionale të secilit, të dy ne, përmes komunikimit të shëndosh njerëzor, kemi arritur deri në këtë kohë ku jemi sot, se lidhjet sot janë të shkurtra, ndoshta të bezdishme, por është një diçka e madhe që na bën ne bashkë, ndoshta sakrifica për njëri tjetrin, për të kuptuar shpirtin dhe thellësinë përtej asaj fizike së njëri tjetrit. Kjo mendoj ka qenë thelbi i lidhjes dhe i dashurisë.